Gjithashtu për gjë që e shpëton njeriu nga dënimi i varrit është lutjet për të vdekurin, nga të tjerët. Lutjet. Të kujtohet i ditë filanë që kanë ndruar nga xhamatlit apo nga njerëzit e dashur të afërm dhe i lutesh Allahut. Mund të jetë ai moment që Allahu nuk refuzon lutje. E Allahu xhelel xhelaluhu e shpëton atë nga dënimi i varrit. Lutjet e gjallëve për të vdekurin. Jo lutja të vdekurve, shka njërës që s'kan pik logike në veprimet që bëjnë. A i vdekur i mund tjetë në halë të madha dhe të utë në varë, këj i thotë gjo, se kam i halë në i lutët vdekmet. A i s'di ku t'i shkoj koka vetë. A i është në halë dhe në sikletë të madhë. A i që kur t'kishtë gojë, me fëllë do të toshtë dhe mos se bëft pik në ajërin, o të vravë zoti, do të toshtë i vdekmi. Pse, sa i kushtë t'i që halë i ka atje atu, gërbaci, i mëshon edhe një minë varë të u djega tje mrena, këj thot, kam këtë halën, jam pa fëmi, i lutët të vdekë. Më shëro, së nga hecë marë, ose, këto të edukuarit fetarisht, o filan, hë, thotë, gjasme, lutë që Allahut për mu, o njërë ka vdekë më, si di lutët i vdekë me Allahut për ty. Subhanallah. A e kanë bo këtë punë shokë të pejgamerit a.s. me pejgamerin a.s. me i shku ke varit thonë pejgamerit zotit. Subhanallah. Fetëm kaq një që ka logjik. Edhe themi ne tani pse ka shirk që në për tyrbe, në për varë, pse ka shirk, shirk. Po kapra sa është hap rruga. Po të ecnim në rrugën e të parëve ta nuk do të kishte probleme tilla. Atëherë, lutja për të vdekurin, jo lutja të vdekurin. Se lutja të vdekurit qitë prej feja, Allah në rrëtë, sotit në rrëtë.